Si që thash më herë, do ndalemi të flasim për dy lajme kryesore që duket se kanë shokuar opinionin ndërkombëtar, sa i takon deklaratave, por edhe vendimeve të marra. Një urdhër arrest për Putin dhe një arrestim i mundshëm për Donald Trump. Për këto do diskutojmë me zotin Lavdrim Lita, i cili më dëgjon. Lita, faleminderit dhe përshpend Gashin që kam në studio. Gashi, faleminderit. Faleminderit, përshëndetje dhe zotrisë. Faleminderit. Dëgjojmë mirë me Litën, kam përshtypjen. Lita, më dëgjon? Jemi okay? Perfekt, perfekt. Ok, po e nisë fillimisht duke marrë një mendim nga Gashi, më pas vite kjo. Gashi, e nisim me Putin. Pa. Një urdhër arresti për Putin. Në një moment të caktuar kur lufta ende vazhdon të jetë aktive, po themi, pasi nuk ka ende një fitues, një humbës, apo një marveshje dhe akurcije të tjerë me radhë për të ndalur atë, pse ndodhë në këtë moment? Ajo që unë, mesajë i parë që unë ka marrë si, si produkti gjithësaj akuze, apo një loj vendimi t'il, është që çfar do lloj tentative për bashkëpunim apo për si thua armë pushim është anashkaluar ose është vendosur në rreshtin e fundit prioriteteve. Pra, nëse këto dy bloqe më para shtrinin dorën njëra tjetrës, herë Rusia, herë Perëndimi që hajde se duhet ta ndalim luftën, të bashkëpunojmë të gjitha që të bëjmë një zgjidhje. Tani është shkëmbë deri në limit. Kjo është vendosur, është hedhur çik benzin zjarrit, duke e shpallur, domethënë për krime kundër njerëzit. Dhe pretendimi i gjykatës së krimeve të rënda të Hagës në Mosgabofsha ishte që zoti Putin është në kërkim ndërkombëtar dhe do dënohet për krime kundër njerëzit dhe shkelje të drejtave të fëmijëve, sepse ata prezumojnë se sipas raporteve të Ukrainës janë 16.000 fëmijë të cilët janë rrëmbyer gjatë operacioneve në thonjza speciale që i quan Putini. Ndërkohë nga ana tjetër, vetë Moska, Kremlini e quan këtë lloj vendimin nul, sepse në ratë parë nuk njef që prej 2018-2019 nuk njef më asnjë lloj vendimi gjykatës ndërkombëtare, pra i quan gjitha nul dhe nga ana tjetër e quan dhe juridikisht pavlefshëm, sepse në ratë parë ata mendojnë se nuk ka prova, e në ratë dytë, domethënë në ratë dytë është epike fare që ai thotë këtu fillon territoria apo juridiksioni im. Pra bota tani më sido që ne vetë flasim, a mund të ruante vetes Haga këtë urdhër arresti për momentin kur lufta do kishte përfunduar? Po, bashkimi Europian bashkë me Aleancën Euroatlantike e kanë bërë dhe një hap më parë që duke quajtur si organizatë terroriste apo si thua gjithë regjimin e Putinit apo gjithë mbarvajtjen shtetërore të Rusisë. Edhe po prapë ajo ishte gjeopolitikisht është i koncept nul, sepse ti nuk mund të quash terrorist një shtet i cili funksionon me tre shtyllat e shtetit. Ajo çfarë duhet të them unë që më duket alogjike, për çka se jam i 100% i bitur nëse janë të vërtetueshme ato rrëmbimi 16.000 fëmijëve, jo që duhet gjykohet apo në Hagë dhe të dënohet, por duhet bëhet edhe shembull. Por duke ju referuar historisë, neve duhet të kuptojmë vetëm diçka që nëse ky lloj vendimi duhet të jetë aktiv, bëhet vetëm pas përfundimit të luftës. Që do të thotë, duhet kapitulloj Rusia, që forcat aleate të vënë edhe ta si thua ta pushtojnë apo ta çlirojnë Rusin nga pushtimi, nga regjimi i Putinit dhe ta vendosin atë para drejtësisë. Nuk ma ha mendja që juridiksioni i Perëndimit është aq i fuqishëm sa të kalojnë territorin në Rus, sa të marrin dhe kuptova logjikisht kreativ ta bëj arrestimin. Ngelemi në kuadrin e retorikës politike dhe jemi në pikën më të nxehtë luftës, e cila fatkeqësisht tani e shikoj që mund të eskalojë edhe në një përplasje midis dy boshteve. Lita, është paralajmërim për Putin, është kërcënim apo është një aksion i vërtet? Akuza e gjykatës ndërkombëtare penale të Hagës është e vërtetë, sepse prokurori Karim Khan, i cili ka bërë atë akuzën, ka qenë disa herë në Ukrainë ku ka mbledhur prova për rrëmbime masive sistemike të ushtrisë ruse dhe të paramilitarëve të Wagner, të fëmijëve, por jo vetëm, edhe të grave, të vajzave të reja, drejt Rusisë, pra që janë vendosur në këto qendra të riedukimit siç i cilësojnë ata. Përgjësia e Putinit vlerësohet për faktin sepse ai ka nënshkruar një ligj që lejon birësimin e këtyre fëmijëve Ukrainës nga qytetarë rus, por jo vetëm, pasi dyshohet që këto fëmijë janë birësuar edhe në disa vende të tjera, siç mund të jetë Korea e Veriut apo disa vende të tjera që kanë pasur interes
të birsojnë fëmi apo të adoptojnë fëmi nga legislacioni rus. Sigurisht kjo është një akt simbolik, sepse e izolon dhe mëtej Rusin si një shtet agresor në raport me Ukrainën, pra dy vende në UKB, dhe i tregon botës civilizuar apo perëndimore që me këtë person nuk mund të negociohet pasi ai cilësohet tashmë si një i dyshuar kriminal lufte. Dhe kjo është bërë pak ditë përpara se Putin të takohet me presidentin kinez Xi Jinping në Moskë. Pra është një sinjal edhe simbolik të kësaj logjike apo të kësaj vendimarrje. Po, gashi se do të ndryshojë. Përsa i përket takimin me presidentin e përjetshëm të Kinës, kjo është, unë e shikoj këtë lloj aktakuze më të vërtet simbolike, si shtoni juve, sepse është e pavlefshme fare për ta implementuar, sidomos në këto kushte që jemi tani. Nuk e vendos njët, thua. Nuk e vendos dot njët, nuk ka, domethënë nuk ka, është absurd logjik. Domethënë kjo është thjesht për të mobilizuar gjithë frontin perëndimor që armiku është atje në lindje, por nuk mund të marrësh dot dhe neve kemi historia ciklike, ka precedent, që do thotë sapo në 2023-shin, dije në 19 mars të 2023-shit, sapo u krijua Hitleri i ri, Antikrishti i ri. Pra, historia i dashka i ricikloka këto lloj figura 75, një herë në 80 vjet apo një herë në 100 vjet duhet një Antikrisht që duhet mbledhë gjithë botën perëndimore dhe në çfarë rast është Putin, po thua? Në këtë rast është Putin, pse? Sepse këta tani po e krijojnë vetë si Antikrishtin, po e quajnë terrorist, po e quajnë për krime kundër njeriu dhe me pak fjalë po eskalojnë nivelin e Hitlerit. Pra që ishte ajo është faktike dhe ajo që ti e duke thonë, arrit kuptoj që ti po thua po kërkojnë ose po përpiqen të shënjestrojnë dikë si e keqja. Absolutisht, sepse unë jam i mendimit që NATO është shtrirë drejt Rusisë dhe jo Rusia drejt NATO-s, sepse Ukraina në thelb po të flasësh gjeopolitikisht nuk është pjesë e NATO-s. Dhe NATO ka pasur si thua përsiadet e veta për ta shtrirë territorin e vet. A është kjo një lloj aleance euroatlantike? Deri për 50 vite ka qenë aleancë antisovjetike, deri në 89-90-ën. Pas 90-ës rënies Bashkimit Sovjetik u bën një aleancë e cila mbron gjithë drejtat e vendeve. Por pa rëndësi ka, unë e shikoj në çështje realiste, ti e di shumë mirë, e nuk e shikoj me këtë konstruktivizmin e gjitha që neve po bashkohemi se duhet lulzoj diçka. Aty është pure interest, domethënë interesi i pastër. Pra ti mendoj që Rusia ka interesat e veta, Ukraina të veta, NATO të veta. Absolutisht. Dhe të njëjtën gjë që mund ka kryer alianca o gjykata e Hagës mund të bëjë edhe gjykata supreme e Rusisë në negociata apo në bashkëpunim me Rusin apo me Indin, cilët mund nxjerrin pavlefshëm gjithë liderat perandimor. Pra do futemi në një përplasje retorikash të tërë kriminal lufte. Lita, e rrezikojmë këtë përplasje? Dhe më fal, lutem, se më dha një indicë ajo që thas zotëria, është që ka ndodhur pikërisht pas takimit me Xi Jinping, që do të thot tani më Kina para pak ditë përpara, më fal. Tani Kina është futur si faktor kyç, ajo që e trëm shumë Amerikën dhe Perëndimin. Një super mega fuqi ekonomike dhe ushtarake si Kina, e cila është bizotruse, që është bërë pal. Deri më tani ishte si thua kolon e dytë, pra vetëm e financonte të njëjtën gjë që bën NATO në Ukrainë, financonte me pajime ushtarake me gjitha. Tani ka një lloj boshti, pra është krijuar një lloj boshti Pekin Mosk. Presim kush do jetë e treta. Lita? Që të plotësoj tre këngë. Duhet të them dy gjëra. E para në lidhje me Kinën, Kina për herë të parë rikthehet në Europë si paqebërëse, sepse ajo deri më sot nuk ka ushtruar këtë të drejtë për të qenë negociatore paqëtuese mes dy vendeve europiane, nëse mund të fusim dhe Rusinë në Ukrainën brenda asaj logjikës që quhet Europa e Madhe. Dhe sigurisht Kina ka interes të shikojë tek lufta ruso-ukrainase edhe reagimin ndërkombëtar në një logjikë që ajo mund ta ketë më vonë në rast se do të agresoj Tajvanin po me njëtën logjik aneksimin. Pra po shikon në reagimin e tyre dhe po matë forcat. Ndërsa në lidhje me NATO, me zgjerimin e NATO-s, në ndryshim nga vende autokratike apo autoritare, si që është Rusia, Kina apo Irani, vendet që kanë kërkuar të antarësojnë në NATO, e kanë bërë në mënyrë demokratike. Pra, kanë qenë parlamentet që kanë votuar, ka një procedur, ka një proces 4 vjeçar apo 6 vjeçar antarësimi, dhe kjo ka qenë dëshira e tyre për të qenë në këtë aleancë ushtarake më e madhe e botës që garanton atyre paqe, siguri dhe prosperitet. Shqipëria ka qenë një nga vendet, si them, jo e fundit, por
nga vendet e fundit që ka përfituar nga kjo e mirë, sepse garanton investimet huaja, si që ishte edhe TAP, se nëse nuk do të ishim në NATO, TAP nuk do të kalonte në Shqipëri, do kalonte në një vend tjetër, sepse kjo është garantuese edhe prosperitetit të vendeve që janë të antarësuara. Dhe ne, në këtë aspekt, jemi pak të përfshirë dhe në luftën e Ukrainës me Rusin, sepse gjendemi përballë një agresori si që është Rusia, po sepse në retorikën e Moskës, armiku më i madh i tyre është NATO-ja, dhe sigurisht duke qenë ne antar, dhe ka pasur e pasere deklaratët të Moskës zyrtare që ne konsiderohemi si vend armik. Ju e dini që shpesher ka pasur në sulmet kibernetike iraniane drejt Shqipërisë një aleancë të fshehtë me Moskën, përmes semrave të tyre është goditur Shqipëria. Kjo është faktuar tash nga raportet që ka bërë Cisco, FBI dhe Microsoft. Në radhë të parë është pjesërisht e vërtet ose ashtu duhet shkruajtur në për historinë e librave që ne studiojmë që NATO është një aleancë shumë e madhe euroatlantike, e cila e bën antarësimin e vetë nëpërmjet demokracisë brendshme të shtetit. Por neve jemi jetues, bashkëjetues të këtyre vendeve respektive Dardanisë dhe Shqipërisë, dhe ne dim që ky faktori ndërkombëtar nuk është kaq i butë me neve sa na e lejojnë tavolinë, por zgjedh prap një formë presionit, ndoshta më të butë sesa këto vendet autokratike që ti përmende, por që në thelb bësh presion. Pra presioni është o me neve o kundër neve. Kjo është real politika, kjo është gjeopolitika, nuk ka fare dashuria apo demokraci aty. Po të kujtoj diçka tjetër. Në 1961, në vitin e largët 1961, kur atëherë Bashkimi Sovjetik i dërgoi raketat në Kubë, në Fidel Castro, te Fidel Castro, atëherë ishte një nga provokimet më të mëdha që pretendonte Amerika se i bëhej, sepse po Rusia dhe Bashkimi Sovjetik po i instalonte gjithë sistemin e vet raketor afër kufirit vet. Me të njëjtën ide si motor, Rusia ka ngritur pretendimet e veta kundër NATO-s, pra duhet të jemi sinqertë. Për shkak se neve jemi vend cilësuar armik nga Moska, neve jemi pjesë e NATO-s, jemi qytetar shqiptar dhe jemi për integritetin e NATO-s, por duhen folur gjërat ashtu siç janë në gjeopolitik. Pra, sot e kësaj dite po bëhet një luftë interesash me shteteve. Dhe në qoftë se ti shkon për të antarësuar një vend, e qoftë edhe me mënyra në thonjza demokratike, të cilat unë nuk jam i prirur të besoj, bëhen dy analiza paraprake, një ministri të jashtëm apo për një trup diplomatik. E para është cila ka qenë historia e kaluara historike e këtij vendi, pra Ukraina vjen si pasojë e një bashkëtese në Sovjetet ruse, pra në Bashkimin Sovjetik, dhe nga ana e dytë ka një lloj ndikimi shumë të madh rus. Pra praktikisht shkelja e NATO-s apo tentativa e NATO-s për të antarësuar dhe Ukrainën i bie ndesh me gjithë interesin shtetëror të Rusisë. Pra nuk është një lloj vendi siç është Shqipëria që nuk ka si tu është ndikim shumë të madh sovjetik. E ke, Ukraina ka, jo vetëm që ka ndikimin e madh sovjetik, por ka edhe ndikim shumë të madh rus, që mbajt edhe ekonomia dhe kanë bashkëveprim shumë të madh ekonomik. Pra, në qofë se një aleancë... Jo, po ishtë një nga ekuacion një që. Një sekundë. Po ishtë një nga ekuacion një fakt që Putini është një lider, një president luftë në zitës. A i ka ardhur në pushtet për mes luftës në Çeçeni dhe gjatë gjithë veprimtarisë së tij ka marrë pjesë në luftën në Siri, dhe në disa luftra të tjera. Indruar. Pra, është një luftë dashës. Luftë nxitës ishte dhe George W. Bush në 2003-shin pa Këshillin e Sigurisë, që i vajti bëri luftë në Irak, ka bërë luftë në Siri, pranverën arabe të gjitha. Po të fillojmë për kriminela luftë, se kush është luftë nxitës, nuk ka lider në botë që nuk del luftë nxitës. Analiza bëhet nëpërmjet shteteve, mos llogarit liderin. Lideri është në gjeopolitik, lideri është instanca më e lartë, po është me marioneta, pra nuk funksionon i vetëm, ka një lloj strukture. Struktura vjen që nga baza dhe deri te kupola. Po flasim, nuk ndryshon shumë George W. Bush nga Putini apo nga Bideni apo të gjithë. Janë disa burr shtetas cilët janë kryer shtetit dhe kanë interesin. Në njëjtën gjë që ka bërë, sipas studimeve të fundit, 50% e amerikanëve e quajnë vetë Amerikën boshtit të keqes në botë, që do të thotë bën luftra të padrejta. Kështu që nuk kanë një shkencë të madhe për ta quajtur një Putin, ta quash agresor apo Erdogani. Nuk ka lidera të mirë apo të këqij. Ka të drejtë ose të padrejtë. Ideja është e luftë padrejtë kanë bërë gjithë. Qoftë Amerika në Irak, qoftë Amerika në Afganistan, qoftë Amerika në Siri, qoftë Rusia në Çeçeni që ka bërë genocid, vazhdon të bëjë genocid dhe aleanca euroatlantike as nuk
e ngre gishtin më të vogël për atë Çeçenin. Pse? Sepse nuk ka interesa geostrategjike atje. Për Ukrainën, e cila ka rezervat më të mëdha të Europë në Europë litiumit, që është edhe ardhmja e revolucionit industrial, ta themi në tonjza, u bë ka gjithë kjo luftë për drejtat demokratike të Ukrainës. Është edhe në Skype. Po, Lita, po thoje. Jo, unë nuk i di arsyet pse Rusia dhe Putin ka sulmuar Ukrainën, sepse edhe ditën e sotme ata nuk i kanë bërë të qarta motivet e tyre reale të këtij agresioni. Ata thonë NATO, NATO, por ju e dini që ata me NATO deri pak para kanë pasur një partneritet bashkëpunimi, kanë pasur një bashkëpunim në nivel OKP-ja apo të në logjikën tregtare. Nuk e shikoj NATO-n si agresorin e Rusisë. Shikoj Rusinë si agresore të Ukrainës dhe NATO për parandaluar efektin domino, pra të sulmimit të vendeve baltike, pra të tre vendeve që janë në NATO, ku ka një minorancë rusisht folte në këto zona, mund të jenë pre e agresionit rus dhe kjo do të bënte që NATO të aktivizonte më njëherë nenin 4 dhe më pas nenin 5, pra që kur një vend antar sulmohet, e gjithë aleanca hynë në kategori dhe potencialisht në luftë. Ata kanë parandaluar, ata kanë hyrë në Ukrainë duke ndihmuar me mbështetje ushtarake, me ndihma të ndryshme, me veshmbathje dhe me çfarë ka pasur mundësi. Po, këtu që ndrota nëse gashit të thotë, gashit thotë që ata Rusia nuk sonoi një vend që ishte pjesë e NATO-s. Ukraina nuk është vend i NATO-s, zoti Lita. Nuk është vend i NATO-s Ukraina. E di. Po pra, nëse nuk është vend i NATO-s, atëherë ndërhyrja jote në Ukrainë për të përballur me Rusin dhe pretendimet e Lavrovit janë edhe të Putinit gjatë debatit me një gazetar Ukrainas, ishte kush i ka vrarë nënën e djemt rus në Donbas, ku ka treguar dhe video. Pra, që do të thotë ai prezumon që në Ukrainë është e kapur nga neonazistët, nga grupi Azov, paramilicia ukrainase e cila bën terror tek rusët. Unë as nuk e besoj këtë, sepse të njëjtën e retorikë që nuk e besoj të NATO-s, nuk e besoj as të Putini. Sepse këto janë luftra, retorikash... Në të përët në vendet baltike, po them. Unë duhet i vetëm të bëj, në thënë duhet i bje logikës. Dhe logika është, po, NATO ka drejt, sepse në real politik nuk do fuqizimi në Rusis. Por, në qofë se del me këtë lojtë deklarate, është 100% kredibel. Në qofë se del me deklaratë një aleancë që neve po mbrojmë një vend i cili nuk është antar, duke kaluar gjithë dispozitat e veta ligjore, duke futur dhe duke përkeqësuar edhe gjendjen e antarëve të NATO-s, sepse janë përfshirë gjithë shtetet e aleancës tek ajo lufta tani më. A kupton? Dhe për një vend i cili nuk është i NATO-s. Kjo është, domethënë, këtu është ajo pikpyetja shumë e madhe për mbarvajtjen e gjithë këtij konflikti. Pse ndryhej NATO të mbrojë Ukrainën, po thua? Po, sepse duhet ndryhej edhe për Dagestanin edhe për Çeçeninë. Apo flasim për drejtat e njeriut. Janë masa parandaluese dhe për ta demotivuar Putin për të sulmuar vendet baltike dhe pra potencialisht për të zgjeruar më tepër. Unë ditëm vetëm një gjë, zoti Lita, që sot është prishur status quo-ja. Pra, një organizatë ndërkombëtare duhet ta marrë parasysh në logjikën e analizën e vet që si do ta përballoj prishjen e kësaj status quo-ja. Pra, a do t'i vej për mirë, apo do t'i vej për keqë, sepse satelitet e Rusis janë edhe në Balkan. Shiko, se nuk duha, e kam para shumë të qartë idenë që mendoni se cili për këtë çështje, po të paktën duket e vështirë që Haga ta vërë në jetë, po themi, atë urdhër arresti për Putinin, të paktën pa mbaruar lufta, të paktën në kushtet dhe situatën aktuale. I ligjit luftës që kemi neve me Greqinë, në më thonë, do egzistoj aty si i sankcionuar, po kur nuk do vendoset në veprim. Duat kuptoj edhe një qka. Do të kalem të një të një urdhër arresti për Trumpin, diçka që duket se ka shokuar jo pak opinionin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pritet nga momentin në moment, një arrest ndaj ti për arsyet që tani më dihen dhe gjithçka ka ndodhur në Amerikë në momentin që ai ka humbur zgjedhjet për president. Ju lutem, më shpjegoni diçka. Lita, fillimisht, meqenëse është distancë, pastaj vetë ti Gashi. Pse vjen një urdhër arrest për Trumpin, fill pas
shkatrimit, po them në thonjza, të sistemeve bankare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. A është për të larguar vëmendje, një strategji e qeveris Biden, apo ka diçka të vërtet në arrestimin e ti? Jo, zoti Trump, pra ish presidenti Trump, ka disa gjyqe të hapura në SBA. Kjo është një nga gjyqet që ka në Manhattan, pra prokurori Manhattan, kanë hetim çështjen e marrëdhënies së tij seksuale me Stormy Daniels, pra një ish pornostare, dhe dyshohet që Trump apo të tjerë kanë paguar rreth 130.000 dollar për të mohuar këto akuza e tjerë. Prokurori Manhattanit ka kërkuar në gjykatë, pra tek gradë juria e gjykatës e Manhattanit, të vlerësohet këto akuza dhe Trump ka deklaruar që duke ditur rrezikshmërinë e kësaj akuze që mund të arrestohet, pra mund të kërkohet të shoqërohet në një stacion policie për të marrë në pyetje, për të marrë shenjat e gishtrive, dhe kjo do të ishte një poshtërim për një ish president, pra për ish një zyrtar i lartë. Dita, do të të kërkoj ndjes, do shkëputeje për një hapësirë publicitare, se kam të nevojshme dhe kthehem direkt tek ti. Të kërkoj shumë ndjes për shkëputjen. Jemi përsëri bashkë, Lita, ndjes për ndërprerjen. Po, mund të avijosh aty ku e le, për Trumpin. Po thoja që prokurori Manhattani që ka kërkuar grand jurist të vlerësoj akuzat për Donald Trump në lidhje me një akuz për dhënje parash apo rështeti për të mbytur gojën Stormy Daniels, pra një ish pornostarje gjatë kohës kur ai ishte president i SBA-s, dhe për këtë do të gjykohet nga gradë juria nëse ai do të paraqitet në polici ditën e martë pas vendimit për të pyetur më tej. Por kjo nga pikpamje politike është shumë e rëndë, sepse Donald Trump është sërish i vetë deklaruar si garuet për presidencialet e Shteteve Bashkuara të Amerikës, dhe kandidatët rival brenda partisë republikane si Ron DeSantis apo Nikki Haley nuk janë prononcuar akoma për këtë akuzë që mund t'ju bëhet rivali të tyre në garë. Dhe sigurisht emri Trump në politikën amerikane shkakton një ndarje 50-50, disa i duan dhe disa nuk e duan. Dhe kjo si gjithmonë e polarizon skenën politike dhe mediatike të SBA-s. Ideja është, unë e shof më shumë me skenar. Pra du me pa që prej 2020-ës, që erdi Biden edhe deri në 2023-ën, pra mandatit tjetër, e shiko një lloj lufte edhe mos pasin e një kohezion ndoshta për herë të parë midis dy partive amerikane, atyre republikanëve dhe demokratëve. Përsa i përket falimentit atyre dy bankave, Silicon Valley Bank edhe një banke tjetër amerikane, Donald Trump, qofse juve e keni ndjekur gjatë natëve të debatit me presidentin Biden, e ka deklaruar me të madhe që në qofse votohet Biden, bursa do bjeri për tokë dhe do ketë falimente. Pra edhe njëherë, zotria e ka treguar një urit e veta specifike dhe theluara në fushën financiare dhe ekonomike. Pra e ka treguar dhe njëherë që është self-made i gjithi. E dyta, nuk mund t'i bëhet një loj gjyqi politik apo qoftë edhe këto loj hetimesh cilat nga marë lago për korupcion, për përdhunime, për gjitha. Një personi i cili është kandidat dhe rivali më i madhi i demokratve, i cili pretendon që edhe se i ka fituar zgjedhjet e 2020-s dhe i janë ndërhyrë. Pra, këtu shkputet legjislacioni nga veprimtaria politike. Pra, nuk shkputen fare nga realiteti, nuk ka fare korelacion. Dhe unë e shoh me tre skenar. E para, në qoftë se Trump akuzohet edhe dënohet, pjesa ajo që juve ju referuat si 50% që e duan, që cilët e kanë treguar edhe njëherë që ndërhyjnë edhe në Capitol Hill për revoltën, mund të dalin në rrugë edhe të protestojnë, dhe kësisoj të japim një shkëndije edhe një lufte civile në Amerikë. E dyta, në qofë se Trump nuk
nuk rëzohet apo nuk arestohet, i jep një hov shumë të madh si kandidat, edhe brënda Partisë Republikane, por edhe si president, dhe kjo varen të gjitha me luftën Ukrainë. Pse? Sepse akuzat cilat janë bë zoti Trump, janë edhe për ndërhyrjet në zgjedhjen elektorale të Rusisë për marketimin apo për suportin ndaj Trumpit. Pra, me arrestimin e Trumpit, skenari tretë është edhe eskalimi drejt një lufte botërore, që do të thotë do ketë minim edhe brënda të realitetit amerikan, por kjo do sjellë në një dobësim shumë të madh të Amerikës në vetvete, sepse Amerika tani më është ndarë në 50-50. Për si thua, njerëzit që ndjekin Trump dhe besojnë Trump dhe njerëzit cilët e urrejnë Trump. Dhe për herë të parë neve shikojmë edhe një sistemi gjyqësor është pak ndryshe nga ai në Shqipëri. E kuptoj me juri e me të gjitha. Integritetin e dukur ka një reputacion shumë të lartë dhe akuzat ndaj tij janë konkrete. Unë nuk e pranoj dot zoti Lida. Nuk e pranoj dot një president, një ish president. Unë nuk e pranoj dot që një ish president akuzohet para zgjedhjeve elektorale, ndërkohë që ka gëzuar imunitetin e plot presidentin Nixon, i cili u kap me skandalin e Watergate-it. Pra, kjo lloj dy standardësie më bën që mos besoj shumë tek ajo legjislacioni amerikan, po të besoj tek kjo gjëja tjetër që është sulm politik, sepse gjithmonë duhet të parë referencat me historinë. Pra, neve kemi pasur një president, Nixon, i 72-shi, 76-an, i cili u kap me presh në dorë, në thonjza, me skandalin e Watergate-it, nuk i hyri gjëm këmbë, as i lloj akuzë tjetër, as i lloj gjëje, sepse i mbajt imuniteti që gëzon posti i presidentit, ndërkohë që pas presidencës në Trump, tani fillojnë akuza për përdhunimin, akuza për korrupsionin, akuza për Mar-a-Lagon. Pra, ky lloj personi duhet të hapur fare. Zoti Trump është anti-sistemit, anti-deep state-it amerikan. Pra, nuk besoj që Trump do përfundoj në burg vetëm për çështjen e një çështjen Manhattan që ti përmend, Elita. Pra, kjo nëse është, ka gjyqje edhe më të rëndësishme edhe më të mëdha që mund ta penalizonin. Pikërisht, ky është turpi më i madh që po i ndodh sistemit amerikan. Kjo është dekadenca totale e demokratëve amerikanë, cilët e mbajnë pushtetin me një president kukull i cili vetëm bën gafa dhe është bërë gazi botës. Pra, Amerikën sot me liderin e vet nuk e merr në konsiderat asnjë. Pra, me një president i cili takon miq imagjinar kudo që kthehet, dhe ideja është domethënë që një presidenti i cili është më i votuari, një president i cili e ka rritur ekonominë. Miq imagjinar referove Bidenit, kam përshtypjen, a? Unë nuk e njoh Bidenin për të votuar shumë të madh. Domethënë, okay. Bideni është kupola e gerontokracisë. Pra, duhet një lider plak sa të rregullohen elitat mrena partisë. Kurse Trumpi është një person i cili është patriot. Kam pak sekonda. Po, një patriot amerikan, një person i cili e ka shkëlqyer në politikën e vetjashme, duke mbyllur pothuajse çdo luftë mundshme në linjën e mesme, duke krijuar raporte shumë të mira me Rusinë, e cila është totalisht në interesin e të dyjave vendeve, si Rusi, si SBA-s, ndërkohë që me ardhen e Bidenit ka filluar një luftë e cila ka përfshirë të gjitha vendet e NATO-s, dhe tani më Amerika po kthehet si ajo që e të huajson më shumë, si Rusia. Pra, një lloj në gjitha zonat. Autokracie, duke futur çfarë do lloj armiku të mundshëm të sistemit, duke akuzuar në burg. Pra, unë nuk mendoj, edhe njërë po tëmë, nuk mendoj se një person i cili ka 7 miliard dolar në bank të akuzohet për përdhunimin e një personi, sepse shumë bugur mund të blej. Në më vetëm, kjo është logika. Ka ndodhur kjo skandal edhe me bosën e FMN-s. E përdhunoj një grua, një vajtre, një patruse. Pra, kjo është... Kjo është menduar që Trump do arrestohet për këtë çështje, ka shumë probleme të tjera më të mëdha ligjore, ndoshta që mund ta vendosin. Unë kam thënë edhe para 2 vjetësh, Amerika, sidomos në këtë lloj gjëne që është tani, rrezikon shumë një luftë civile brenda vetes, sepse situata po eskalon. Faleminderit Lita për ndërhyrjen.